Përshëndetje, sot do të lexojmë Hirushën. Në ishte një vajzë shumë e bukur, që quante Hirusha. Aja i vdeku baba dhe mama saj, dhe aja kishte njërka dhe dy motra të saj të këqija. Ata të rrinë shumë keq, sepse ajo gjithmonë punonte dhe i japin tesha të pishta, kurse ata mërën tesha të zbukuruar. Një ditë shpau një ball mreti dhe të gjitha vajzat princi i zgja për më martu me te. Njërika dhe dy motra të Hirusës u bën shumë të lumtur dhe u veshin bukur zbukuruan në faqe, në sy, në buzë. Dhe venin kurore, veshin lynin buzë, veshin kafshnin flok. Edhe kja mori kështu, e bë kështu fresk. Dhe Hirusha nuk kishte tesha mu vesh. Dhe e soj i vjen shumë keq. Dhe këta trija u nisën në ballo, se edhe Hirusha kishte qefë shku në ballo. Ka dal, u shfaq një dritë e madhe. Aty ishte zana zemër mira. Dhe tha, qëfar kemër Hirusha? Për qanë dy motrat e mia nuk më lënë të shkoj në ballo. Dhe njërka, për lëse zjedhë unë këtë punë. Zana me shkopin magjik ja bëri Hirusha një fustan të shkëlquar. Dhe Hirusha shkoj në ballo dhe tha, prit. Kur të bie ora 12, ti të shkosh në shtëpi. Por, kujdes, dhe zana shkopit magjik, edhe një karocë, edhe Hirusha t'i bani kuj, edhe harvucën e bani. Kështu, a i si një skall një mirës vogël e bani këtë burin. Dhe Hirusha shkoj e lumtur në ballo. Dhe kur hyni mrena ku mbriti, princi shkrevuar fëri dhe i bani sem, dhe i tha. Ato këtësin bashk dhe Hirusha tha, sigurisht si po. Dhe ata këtësin bashk, Anastasia, Gjurëvepa dhe njërka, e pon dhe ta se njofen hiq, as kërkush se njofi. Ata se njofen hiq. E ishte vesh bukur, nuk e din se ishte Hirusha. Tuk qy, erdi ora 12. Tank. Të ton. Erdi ora me shku në shpi. Kur pa Hirusha, se kujtu me shku në shpi. Kur pa dhe ora të ju kujtu. Me falë se duhet të ikë në shtëpi. Dhe tha, prit se s'ma ki thonë emrin ti.
po jo se do të rikë dhe Kjusha, do heqë do më heqë mbeti këpuca. Dhe edhe në shtart me përvu këpucën, i përvojnë dikuj tjetër në shtëpi, dikuj tjetër edhe të shtëpia e Njerkës e të Hirushës. Dhe ja përvojnë Anastasën si bindë, Gjunovepin si bindë. Edhe Njerka ishe pas qef më mërtë me përvojnë. Kur erë rava Hirushës, kja Njerka vuni shkopin dhe the, dhe kë u mërzit shumë dhe tha Hirusha, mos u mërzit, unë kam këpucën tjetër e gjeri kështu. Dhe jetuan të lumtur për gjithmonë. Pra më shesh, snetja për nesh, ju me fjetës, se u zgula atë vesh, e ju banap